Okej, zoti ministër, ju thatë që po punojmë, meqense jemi tek gjithë këta individë që kanë kryer vepra të ndryshme kriminale, trafik droge e të tjerë. Shumë prej tyre strehohen në Dubai, ai sa është kthyer Dubai. Sa ju pëlqen kjo pyetje? Po nuk streso, nuk strehohen vetëm në Dubai. Pjesa më e madhe të paktën praj sa dim ne strehohen në Dubai. Ju keni një statistikë? Po, patjetër. Se sa janë ata që strehohen në Dubai dhe çfarë po ndodh me marrëveshjen me Emiratet e Bashkuara? Unë nuk dua të ndaj numra me ju sepse është një ekstradimi të tyre, meqë nuk e kemi një marrëveshje. Kjo është diçka që meqenëse mund do t'i shpëtojnë dot ligjit pra këta. Unë një gjë kam thënë dhe nuk tërhiqem. Kush mendon që mund të kryej krime në Shqipëri dhe ose të porosisë krime nga Dubai por në Shqipëri, e ka shumë gabim se mund të shpëtojë përballjes me drejtësinë. Si nuk mund të shpëtojë? E para është që autoritetet e Dubait nuk pranojnë që në vendin e tyre të fshihen persona që kanë probleme me ligjin në vendin e tyre. Natyrshëm që Emiratet e Bashkuara Arabe kanë një procedurë të tyre të parashikuar në ligjet e tyre, por kjo nuk do të thotë që Emiratet e Bashkuara nuk bëjnë ekstradime apo nuk bëjnë deportime. Ne kemi një rast konkret dhe ju lutem unë nuk hy në emra sepse nuk më lejohet në etikën e ushtrimit të detyrës. Ne kemi një rast konkret për të dhe jo vetëm një rast, por një rast në fund ku po komunikojmë me autoritetet, është depozituar dosja. Me sa kuptova për rastin e Durim Bamit. Këto, unë nuk hynë në komente, okay. Sepse do ishte pavlerë, pastaj që ministrit meri me emër konkret. Ajo që për mua ka rëndësi, është që mesajin daj atyre, besoj që ndjekin edhe intervjisën me ju, ta kuptojnë që dhënia fund e pandyshueshmërisë lidhet edhe me vendosjen e tyre para drejtësisë shqiptare. Pra, do arrini një marrëveshje me autoritetet e Emirateve për çështjen e kësaj? Rëndësi ka që ata të sillin të vinë para drejtësisë. Ka disa mënyra që mund të vendosen para drejtësisë, edhe pa pasur një marrëveshje ekstradimi, mjafton përmes një procesi deportimi, duke vënë dispozicion të autoritetet të vendit përkatës, edhe informacionin e plotë, cili ka ndodhur, për shembull, në disa raste, ne kemi pasur marrëveshje deportimi të shtetasë të vendeve të tjera nga vende që s'kemi marrëveshje ekstradimi. Për shembull, është deportuar nga mbretëria e Marokut një person i cili sot ndodhet në dhomat e paraburgimit të Shqipërisë për një krim të rënd ndodhur gjatë vitit kaluar. Okay, zotimi... Pra nuk është marrëveshje ekstradimit një pengesë. Okej, okay, një pyetje, sepse ka kuriozitet. Një personazh i botës biznesit që më pas rrëshkiti në botën e krimit dhe tani ka hyrë në botën e legjendave se nuk dihet ç'bëhet me të, a është gjallë apo është vdekur, është edhe rasti Ervis Martinajt. Keni ju zhvillime në hetimin ndaj tij?